Çfarë do i thoje kryeministrit po ta kishe tet a tet, ballë për ballë me Unë ta kamerë? kisha kryeministrin tet a tet, Po. jam nga ata burra, t'ja them që jam filonin, kam qenë anëtar i parë i parë i socialistëve, po kur nuk i jap votë socialistëve mo, edhe atij kryeministri mo, se gjithë fondet e tërmetit të gjithë maskarallëqet ja kanë nda mafjes në Shqipëri. Ma, e në Rrogozhinë, po ja them që kanë bo nga 2 kat, nga 3 kat me lekë të tërmetit. E frikshme. Kanë vila, vila, me Faleminderit. vila, kanë bo shtëpi. Kanë bo nga 2, nga 3. Kur them kështu, e flas me përgjegjësi më të madhe. Që të vend t'i verifikojnë, no? Po të vinë, se i çoj unë pasaj që mos dalë në tjerë, i çoj unë prokurorinë atje t'i them ja ku e ke shtëpinë. Kjo është bo me lekë të tërmetit. Punojës bashkisë. Që si paleta? Kam lek për jashta. Ja, aja rri që në odhë për jashtë, aty me se kanë frikë. Ta të dha zë për fund Po shtëpia. ku më thonë nga herë mua do merë ti, ta marrë unë i thash unë, zoti, ta marrë, po shtëpiat janë të kalamajve, nuk janë vetëm të mia. Po, vërtet. Se fëmia thot kështu, ti mirë thot maje motrën një javë, thot 10 ditë, 15 ditë, 20 ditë, thot. Po thot, merë të shkoj ke shtëpia vet. A në gërnipi, te e kanë nxjerrë për jashtë, te e kanë sfidu fare. Se ky nuk vetë të kanë kohë dhe herë, rri me atë dijenin e vet, as për me njeri, as ma njeri me goje, as gënë njeri me shumë, rri në punë vetë sa vetë, ata shikojë fukaret. Vetë tërnitet e kohës, e në Hoxhës, a janë tërnitet Vlorës, i kemi blerë në Vlorë. Për qartë. Unë vje keq, ju keni bo mirë që keni ardhë, ne ju falenderojmë si emision, por ama i boj thirrje kryeministrit të boj dorën mbi këtë popull, se ndryshe ta hymë gojët ujkut, ta di mirë se kush jam unë. Ai s'merr, ai nuk di gjë, nuk mje fund në Rrogozhinë. S'mje fare. I boj thirrje prapë edhe bashkisë Rrogozhinës të luajnë nga veni. Se kanë rënë gjumë gjithë. Po, po. Janë nga 20 vetë për zyrët, atë nuk di se ku merret rrugë.